devil. Și poți să njerëz jam. Bun njeri. Qa problemi ka s'ke? As parti politike, as gjë. As po kërkojnë të ndjerë qeveria. As po kërkojmë të japi dorëshën ministri që bëgdunoj njerëzit, s'po kërkojmë asgjë. As po kërkojmë të japi dorëshën ministria që vodhi lek të maskave, asgjë, që po kërkojmë? Ne s'po kërkojmë gjë. Ne po kërkojmë vetëm një gjë, që ligji, kur të zbatohet për këtë babën këtu, të zbatohet edhe për atë momën atje. Dakord? Sepse, çuditërisht, ligjet u zbatohen vetëm për ata që shesin spinaq, edhe majdanoz. Po për ata që na shkatruan jetën me beton, na koka në plumb për ato s'ka ligje. Dakor, kaq është komunikimi, nuk kam ndonjë gjë shumë të madhe për të thënë. Bravo. Si gazetar dhe si njerëz media, si ne kemi bërë një sajt. Bravo. Po është e drejta. Shoh në një gjë të jashtëzakonshme këtu. Tu s'ka surat po vitin bërë. Kështu që ja surat i kë vitim. Kështu që na lejoni të dalim shëtitjen na liçeni, na lejoni të bëjmë plazh. Dhe do ne t'ju jap një humor që ta nxjerrit gjithë dhe pastaj të mshajnë gjithë to shqupi se janë bashkë. Shqupi, Pallati Kongresi janë kush një shumë. Kam tre kompani. Ne s'po na lë të bëjmë plazh, një njeri që në plazh ka dalë kurish komplet. Ata ironi më të madhe të fakit, më kjo është ironia me madhe lush. A i ka dalë komplet la kurish, e këpëton, thot, kisë do vesh të plazh, thot. Po cilë është arsvetimi? Arsvetimi është gigantesk. Njerëzit fute në plazh, thot, dhe bëjnë urinën, dhe me urinën transmetohet Covid. E kuptoni qa shkencëtarë është kemi ne, apo jo? Ne kemi shkencëtar të nivelit ndërkombëtar.